Mirëmbrëma të gjithëve. Për të komentuar zhvillimet politike më të fundit në vend, i ftuari im sot është deputeti i Partisë Demokratike, zoti Keltis Kruja. Zoti Kruja, mirëmbrëma, faleminderit për mbrëmjen. Mirëmbrëma zoti Babrama, faleminderit për ftesën. Do ta nisim bisedën nga zhvillimet më të fundit, nga letërkëmbimi mes dy kryetarëve të partive më të mëdha në vend, fillimisht një letër e zotit Rama ku e ftonte zotin Basha për të takuar sy më sy, nëse e citoj saktë, për të diskutuar për reformën administrative territoriale. Kemi një përgjigje të zotit Basha, që lindet të kuptohej që ishte dakord për të takuar, dhe më pas kemi seancën parlamentare, ku kemi deklaratën e kryetarit të grupit parlamentar të zotit Paloka, që bëri ditur që ky takim nuk do të zhvillohet. Në fakt, cili është që linja zyrtare në Partinë Demokratike? Do ketë takim? Jo, lejoni të saksoj diçka, nuk besoj që deklarata apo fjalimi i zotit Paloka, kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ishte po themi ishte përgjigja e ndaj letrës së zotit Rama, përgjigja ndaj letrës së zotit Rama sigurisht që është kthyer me një letër nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, në të cilën kërkohej fare qartë që zoti Rama të shprehej a ishte dakord për konsensus, pra për votimin me konsensus të reformës territoriale, apo jo. Sigurisht, qëndrimi i zotit Rama në parlament, në seancën e cila pasoi letërkëmbimin që ju sapo cituat, përgjigja pra që ne morëm në parlament nga kryeministri i Shqipërisë, ishte një përgjigje e cila nuk kishte fare të bënte me gjuhën e përdorur në letrën e hapur, se janë stilin e zotit Rama, letrat e hapura, besoj që të gjithë e njohim këtë. Por ishte një përgjigje në vazhdim e të gjithë sjelljes dhe qasjes që ka pasur zoti Rama gjatë gjithë këtyre kohëve si kryeminist, por për të thënë të vërtetën, edhe kur ka qenë kryetari i opozitës, ndaj konsensusit si përkufizim dhe ndaj konsensusit si vlerë e demokracisë dhe si një prodhim i një dialogu majorancë opozitë gjithashtu. Aroganca e shprehur në fjalimet e zotit Rama në parlament, sigurisht edhe në daljet e tij publike, duke veçuar letrën, e cila ishte një letër e hapur për mua më tepër për të krijuar një lloj show dhe një lloj fasade në të gjithë qëndrimin e tij politik, ishte një përgjigje e cila e mbylli një fjalim pra, i cili në vetvete i dha përgjigje dhe e mbylli rrugën të gjithë asaj që kryetari i Partisë Demokratike kishte kërkuar me drejtë në letër përgjigjen e tij. Siç është shprehur dhe në letrën e tij kryetari i Partisë Demokratike, opozita dhe Partia Demokratike ka qenë gjithmonë për dialog dhe konsensus, sidomos kur bëhet fjalë për reforma të mëdha në të mirë të vendit, duke filluar që nga reformat integruese, po sigurisht dhe për reformën territoriale, e cila gjithashtu është një reformë të jetë rëndësishme për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Por, konsensusi duhet mbizodroj në klimën politike shqiptare dhe nuk mundet që konsensusi tjepet a priori për çka do dhe për çka ka dëshirë zoti Rama. Po përse nuk shkon zoti Basha për të negociuar? Në të ullet tavolin... Basha për të negociuar, që të më thënë përse nuk shkon zoti Basha për të negociuar? Sepse konsensusi atëre do në përse duhet bëj takimin, që ofse do mereshin vesh... Stafet që në fillim atëherë s'kishte nevojë për takim. Duke qenë absolutisht po. Duke qenë që ishte kryeministri i Shqipërisë ai që zgjodhi mënyrën e komunikimit me një letër të hapur dhe publike, sigurisht kryetari i Partisë Demokratike zgjodhi po të njëjtën mënyrë për t'u përgjigjur kryeministrit të Shqipërisë me një letër, në fakt jo të hapur, por një përgjigje për kryeministrin për letrën që kishte dërguar. Dhe i bëri fare të qarta të gjitha ato që ne kërkojmë si opozitë, si Parti Demokratike, në mënyrë të tillë që të ulemi në një tavolinë me majorancën për të diskutuar për të gjitha problemet që në fakt majoranca dhe opozita duhet kenë një qasje të përbashkët, siç janë respektimi i shtetit ligjor, respektimi i kushtetutës Shqipërisë, respektimi i institucioneve të pavarura në Shqipëri, respektimi i kuvendit Shqipërisë si një institucion. Ka debat në Partinë Demokratike, në grupin e saj parlamentar. Respektimi i kuvendit si një institucion i cili është institucioni i përfaqësimit të elektoratit shqiptar të shqiptarëve dhe nuk mund të jetë kurrë se si vetëm një noter i qeverisë.
Kuvendi i Shqipërisë sot është kthyer një noter të qeverisë. Çfarë do qeveria vjen kuvend kalon, madje ka pasur raste dhe tentativa të përsëritura të qeverisë që të na vinë gjëra të cilat edhe mund mos diskutohen fare në kuvend, po në fakt ne vetëm duhet i votojmë. Po është krejt e natyrshme e dohom, sepse në parlament ka një shumicë qeverisëse, ka dhe një opozitë. Pa diskutim dhe... që po opozita për çfarë është në parlament, zoti Bobrama? Opozita është për të bërë oponencën, për të dhënë opcionet e saj. Dhe unë këtë thash, që ka pasur tentativa të përsëritura të qeverisë, ju kujtoj seancën nisëse, fillimin e historisë saj qeverie, që programi i qeverisë u tentua të kalojë në kuvend pa pasur fare kohë për diskutim. Ju e keni kërkuar disa herë si Parti Demokratike, bisedime, konsensus për ligje të ndryshme, për reforma të ndryshme, me Partinë Socialiste kur ajo ishte në opozitë. Po për hir të së vërtetës, ju nuk i kishit numrat dhe ju duhej një konsensus, pra konsensusi ishte i domosdoshëm i Partisë Socialiste. Në rastin konkret, Partia Socialiste i ka numrat bashkë me LSI-n për të kaluar reformën administrative. Juve përse nuk shfrytëzoni këtë mundësi për të dhënë opsionin tuaj në tavolinë dhe për të shfrytëzuar konsensusin tuaj? Në rastin konkret, në fakt, koalicioni qeverisës nuk i ka numrat e dalja nga zgjedhjet për të kaluar reformën territoriale. Ju e dini shumë mirë këtë, zgjedhjet kanë prodhuar 83 mandate për këtë koalicion. Ndërkohë ka 85 apo 86 deputetë. Ka 85 me metoda dhe mënyra të cilat nuk kanë lidhje me rezultatin e zgjedhjeve. Pra, nëse do flasim ashtu siç duhet folur, sovrani ka prodhuar një majorancë e cila nuk i ka numrat për ta kaluar e vetme këtë reformë. Rezultati i zgjedhjeve është i tillë që nuk e lejon votimin e kësaj reforme. Pra, edhe dorën që ta aprovoj. Edhe këtë, po pa diskutim që po. Mundet që të shkojë i vetëm dhe të aprovojë atë reformë, por sigurisht që kjo nuk është reformë që i përket vetëm PS-s dhe LSI-s, apo duhet jemi dakord për këtë. Ju kjo është një reformë. Keni qenë prefekt i Tiranës për disa vite dhe njohës i pushtetit lokal. A mendoni se duhet bërë reforma administrative? Nuk territoriale? Jemi në një diskutim i cili ne reformën administrative dhe territoriale e kemi kërkuar dhe kur kemi qenë majorancë. Dhe i kemi thënë opozitës atëhershme që duhet ulemi për disa reforma të rëndësishme dhe rrënjësore për vendin, dhe këto ishin, dhe një nga këto ka qenë reforma administrative territoriale. Nuk kemi paskur as hapin më të vogël të afrimit nga opozita atëshme, ju imbani me në qëndrimet, sigurisht që në parim ne jemi për një reform e cila do të përmirësoj kushtet e menaxhimit të territorit të Shqipëri, do të përmirësoj pa diskutim shërbimet në përkomune dhe bashki, por këto janë termat teknike, teknikalitetet të cilat duhet diskutohen në tryezën që do të ngrihej me përfaqësimin e majorancës dhe të opozitës, sigurisht në nivel teknik edhe në nivel politik, pastaj, por ritheksoj edhe një herë, ne nuk jemi këto kushte. Ne po diskutojmë që kjo reform a duhet bërë me konsensus apo nuk duhet bërë me konsensus, jemi këtu një herë, pastaj do kalojmë te çështjet e tjera. Unë nuk mendoj që kjo reform duhet kaloj thjesht dhe vetëm sepse mund trafikohen vota në kuvend dhe me numrin e kartonave ti mund të kalosh një reform e cila i përket. Po si mund të trafikohen këto vota, zoti Don? Sepse ata ju kanë dhënë, të paktën ju pretendoni që na i kanë dhënë mundësinë për të i bllokuar në komision. Atëherë, në qoftë se shkon një projekt konsensual nga komisioni në parlament, në seancë, atëherë përse duhet konsensusi aty në sallë? Me që e thatë ju. Kur ka një projekt konsensual. Po e vazhdoj logjikën e asaj që thash më përpara. Po. Shikoni çfarë mendimi ka kryeministri dhe çfarë qasje ka kryeministri për konsensus. Ndërkohë që ne na thotë që në komision ju keni të gjitha të drejtat dhe keni paritet, ndërkohë nuk pranon të diskutoj që kjo reform të votohet në kuvend me konsensus. Pse e themi në këtë? Sepse nuk ka asnjë garanci që kjo reform nga komisioni kur të shkojnë kuvend nuk do të transformohet apo nuk do shkoj në ato kanale që kryeministri ka trajtuar edhe marrëveshjet tjera të opozitës majorancës. Ju rikujtoj këtu, ne sigurisht që jemi mos besus ndaj kësaj dhe kërkojmë mekanizma të thella
të marrëveshjes, në mënyrë që ta kalojmë me konsensus këtë reformë dhe reformat tjera të rëndësishme siç janë reformat integruese, por ama në kushte të tilla kur akti i parë i kryeministrit dhe i kësaj qeverie ishte akti normativ për zhbërjen e një marrëveshje politike e cila u arrit dhe u përshëndet nga të gjithë palët, e mbani mund të besoj, në përpara zgjedhjeve të 23 qershorit, për tre ligje të famshme që na bllokuan integrimin, akti i parë i kësaj qeverie që duhet të thënë që është kthyer në sot më tepër mund të konsiderohemi Republika akteve normative sesa Republikë parlamentare. Akti i parë i saj ishte akti normativ për zhbërjen e konsensusit të madh të arritur në qershor, maj apo qershor të vitit të kaluar. Në strukturat e Partisë Demokratike nuk ka një arsye pragmatiste, për shembull, që po shkojmë në komision për të maksimalizuar interesat e Partisë Demokratike, po tek e fundit edhe për interesën e vendit në tërësi dhe të imponojmë projektin ton, do në projektin tuaj të Partisë Demokratike. Ndërkohë që në qofë se ju e bojkotoni këtë, si proces, socialistët kanë thënë që do të aprovojmë me vota tona. Ne kemi kërkuar konsensus dhe që t'i rikthejmë dhe një argumentit, besoj që e kuptoni ju dhe publiku atë që po them, ne nuk jemi futur në detaje pa zgjidhur çështjen më të rëndësishme dhe më jetike e cila është pa diskutim që kjo reformë territoriale duhet të kalojë me konsensus të plotë dhe të gjerë nga politika dhe nga të gjithë shqiptarët. Nuk mund të bëhet një reformë e tillë e cila do të ketë impakt në jetën e çdo qytetari shqiptar, do të ketë impakt në ndarjen e re dhe ri dizenjimin e komunave o bashkive, do të ketë impakt direkt cilësinë e shërbimeve ndaj qytetarëve pa pasur një konsensus gjerë politik dhe sigurisht edhe social edhe të qytetarëve. Në shtyp dhe në disa media është thënë se në grupin parlamentar të Partisë Demokratike ka dy rryme. Një pjesë që ishte pro takimit, pro zhvillimit të tij dhe një që në fillim e kundërshtonte, ishte kundër që në parim. Mund ta konfirmoni? Jo, unë sigurisht që nuk jam këtu për të konfirmuar ato që thot shtypi. Shtypi ka të gjithë drejtën e vet që të bëj pa diskutim të ngrej hipoteza apo të bëj dhe komente, por unë nuk di të ketë pas asnjë qëndrim zyrtar nga deputet Partisë Demokratike apo nga funksionarët Partisë Demokratike, të cilët janë shprehur as pro as kundër takimit. Qëndrimi i Partisë Demokratike ka qenë dhe është një dhe vetëm një dhe e ka shprehur kryetari i Partisë Demokratike. Pra do në deklarata e Palokës që ishte kundër takimit, ishte deklarat personale. Jo, thash dhe njerë, mos interpretoni fjalimin kuvënd si deklarata dhe si përgjigje të asaj që tha kryeministri. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në fjalimin e ti shprehu dhe njëherë dhe nënvizoi dhe njëherë të gjithë atë që ne e kemi thënë me kohë, që ky kryeministër dhe kjo qeveri nuk kanë fare ndërmend as të kërkojnë konsensus, as të bëjnë dialog me opozitën, sepse po e tregojnë. Pra kryetari i partisë, kryetari i grupit parlamentar e shprehu dhe një herë këtë, e nënvizoi në fjalimin e tij në parlament, duke i referuar fjalimit dhe qëndrimeve që mbajti kryeministri dhe duke bërë publik faktin që ky kryeministër, pavarësisht letrës së përkohër të cilën e dërgoi përpara 4-5 ditëve, erdhi dhe na mbajti një fjalim në parlament në një lloj e shpalli opozitën armike. Do të thonë një njerëz që bën nga opozita armike nuk e tha. Do dhe terma shikon, dhe terma të ashpra dhe debate në parlament shikoni, ka në demokracitë më të zhvilluar të vendit. Shikoni, merrni dhe dëgjoni fjalimin, shikojeni kontekstin e fjalimit dhe sigurisht që ndoshta armik nuk e ka thënë literalisht, por fjalimi ishte i tillë. Një kryeministër që bën një letër para 4 ditësh dhe me shumë porulsi apo me shumë ndjenjë, po themi përgjegjësie, kërkon një marrëveshje me opozitën apo kërkon që tulet me opozitën për të gjetur një marrëveshje, transformohet në një njeri i cili del fortorën e parlamentit vetëm dhe vetëm për të sulmuar opozitën. Unë nuk kam dëgjuar asnjë fjalim dhe fjalë të tij deri sot në fortorën e parlamentit që flet për një projekt apo një punë të qeverisë. Çdo herë që del në atë fortore, ai sulmon opozitën. Qëndrojmë te takimi. Perceptimi im publik është ky që kryetari de jure i Partisë Demokratike përmes letrës u shpreh i gatshëm
për të takuar me zotin Rama, ndërkohë kryetari de facto përmes le të themi don zëdhënësit të tij. Partia Demokratike ka vetëm një grupin parlamentar zotit Paloka u shpreh kundër. Partia Demokratike ka vetëm një kryetar zoti Babarama. Zoti Berisha ça nuk po them de jure, po them de facto. Cili është roli zotit? Ka vetëm një kryetar i cili ushtron funksionet e kryetarit të Partisë Demokratike. Tani nëse doni të bëjmë lëra fjalësh, pastaj kjo është Qëpse nuk dikon zoti Berisha në vendimet që merë grupi parlamentar, që thot të qohemi, që ju imponon rendin e ditës, rendin e diskutimeve. Zoti Berisha, ju, do më thëmë për gjithë publikun edhe për ju sigurisht, zoti Berisha pa diskutim që është një personalitet shumë historik, lider historik i Partisë Demokratike dhe i personalitet me shumë ndikim Partinë Demokratike dhe sigurisht që kjo nuk ka nevoj për të diskutuar, por unë po e ri përsëris, Partia Demokratike ka vetëm një kryetar. Në vendimarrjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sigurisht ka institucione, që është kryesia grupit, dhe sigurisht çdo deputet ka drejtën e tij të thotë gjithçka që mendon dhe sigurisht funksionon. Kryetari aktual si çdo vendimarrje çdo grup tjetër parlamentar. Konsultohet me zotin Berisha? Do të pyesni zotin Basha për këtë zoti Babarama jo mua. Në mbledhje të grupit parlamentar çfarë qëndrimi ka mbajtur zoti Berisha në lidhje me takimin? Me ftesën që i ka bërë Rama Bashës. Nuk është diskutuar me detaje në grupin parlamentar, kështu që po të paktën parim që do ta pranojmë apo jo. E thash edhe një herë, qendrimi i Partisë Demokratike ka qenë një dhe i vetëm, ai që ka shprehur kryetari i Partisë Demokratike në përgjigjen e tij. Ne nuk kishim asnjë mundësi për të shkuar më tej se sa përgjigje që i dha zoti Basha me letrën zotit Rama, sepse zoti Rama e dha përgjigjen vetë ditën tjetër në seancën parlamentare. Dhe ky vendim u mor në unison pas një debat, pa nuk kishte zëra kundër? Jo. E thash edhe një herë tjetër që ky vendim është i vetmi vendim që është shprehur me gojën e kryetarit të Partisë Demokratike, i cili është shprehur i gatshëm të takohet, por të takohet në kuadrin e një sër problematikash që ne kemi ngritur si opozitë e kemi ngritur në parlament. Nuk besoj që ju nuk jeni të njohur me problematikën që kanë ngritur Partia Demokratike dhe opozita në parlament. E kemi ngritur. Përsëris dhe njëherë, kemi thënë që në të gjithë vëmëndarinë e saj, kjo qeveri po tregon që nuk respekton as kushtetutën, as ligjet, nuk respekton as institucionet e pavarura, as hapësirën që atyre ju ka caktuar kushtetuta me ligj, dhe ç'është më e keqja, po dhunon parlamentin me të gjithë në të gjithë vëmëndarinë e saj. Që ta mbyllim temën e takimit të mundshëm Rama Basha. Ky vendim i juaj për të çuar kryetarin e partisë takim me kryeministrin është shtyrë në kohë apo është përgjigje përfundimtare negative? Zoti Babarama, mendoj se unë isha goxhë i qartë në ato që thash. I kthehem edhe një herë retrospektivës, po ja bëj edhe një herë historikun e takimit e asaj që u proklamua si një komunikim për një takim. Kishim një letër të zotit Rama, e cila u pasua nga një letër përgjigje e zotit Basha, në të cilën ai shprehte qartë shqetësimet e opozitës tonat, të gjitha, të Partisë Demokratike dhe të gjithë opozitës bashkuar, për të gjitha ato që duhet diskutoheshin takim dhe shprehu nga dëshmërinë e tij për të takuar në çdo lloj niveli, e keni letrën, besoj. Edhe madje edhe me termin e famshëm që kishte përdorur zoti Rama, edhe sy. Por duhet të takoheshin për të biseduar për të gjithë klimën e cila ka krijuar kjo qeveri. Qofse do konsensus me opozitën, sigurisht konsensusi nuk mund të bëhet me kushtet e tua. Konsensusi bëhet me bisedime dhe për ato të cilat shqetësojnë të dyja palët. Nuk mund të bëni të njëjtën gjë që bënin socialistët, domthonjë që japim konsensusin për tre ligjet që kërkon Brukseli, por zhbllokoni qarkun e Fierit. Tani domun ju kryetarin e qarkut të Fierit e keni zënësuar me kryetaren e Amas. Zoti Babarama. Se kjo është një deja vu. Jo, absolutisht jo. Qofse ju e mendoni kështu, pastaj këtu kemi një keqkuptim shumë të madh. E para, ne socialistët nuk dhan konsensus. Socialistët bllokuan integrimin e Shqipërisë për vite me radhë, duke bojkotuar çdo lloj ligji dhe reforme e cilat duhet kalonte në kuvend. Konsensusin e dhan shumë të vonuar dhe
na kushtuan ne edhe atë që sot nuk e kemi marrë akoma, apo jo, do ta kishim marrë në qoftë se do ishin votuar ato tre ligjet e bekuara, sot nuk e kemi akoma statusin pikrisht për këtë. Ne, në ndryshim nga ata, kemi bërë një hap i cili, në fakt, është një risi e madhe në këto 23 vjet parlamentarizëm dhe marrëdhënjesh pozit-opozit. Partia Demokratike ka iniciuar një rezolut, po ju asjellën vëmendje, në cilën kërkoi me forcë dhënie statusit për Shqipërinë, e cila është firmosur, është iniciuar nga Partia Demokratike, sigurisht është mbështetur edhe nga majoranca, dhe ky është akt i parë që në 23 vjet demokraci ka ndërmarrë një opozit, sigurisht kjo është një opozitë e përgjegjshme. Për reformat integruese ne kemi thënë që do të lobojmë madje fuqishëm dhe fort me të gjitha mundësitë që kemi në mënyrë që Shqipëria të marrë statusin që e meriton sepse jemi shumë vonë. Jemi shumë vonë. Kjo është një pyetje. Se e kuptoj domun që paktën e keni shtyrë në kohë vendimin. Por a mendoni se po humbisni një shans duke munguar në një komision? Dhe do kemi një do kaloj një projekt të rësisht që do mbroj interesat elektorale të sumajtës? Ne nuk mendojmë që asnjë projekt i njëanshëm duhet kaloj dhe nuk mendojmë që një reformë teritoriale administrative në Republikën e Shqipërisë do të konsiderohet e tillë qofse kalon vetëm nga një palë, kushdo qoftë kjo. Në qartë. E ndërpresim pak çaste për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio. Sërish në studio me deputetin e Partisë Demokratike, Keltis Kruja. Zoti Kruja, vazhdojmë bisedën me atë çfarë ndodh në Partinë Demokratike. Fillimisht u zgjodh kryetari në një proces blitz më një herë pas zgjedhjeve dhe kanë kaluar mbi 8 muaj dhe situata në strukturat e Partisë Demokratike është ngrirë. Kur do të përfundoj procesi i zgjedhjes së strukturave të tjera drejtuese, domosë sepse kemi vetëm një kryetar dhe gjithçka tjetër është procesi nuk është ngrirë. Ne aktualisht tani që flasim jemi në proces zgjedhësh. Sigurisht për ata që kanë një fije familiariteti me zgjedhjet brenda partive politike, gjithmonë kur ka proces zgjedhësh, përpara një procesi zgjedhësh ka një proces antarësimesh, të reja apo konfirmimesh antarësie. Në mënyrë tillë që listat që do shkojnë në procesin zgjedhor të jenë të mirë përpunuar, apo themi, dhe sigurisht është një proces, duke qenë se ne jemi përpara një procesi zgjedhor, sigurisht është shumë i rëndësishëm ky para proces që ne po bëjmë tani, që është procesi i antarësimeve të reja, i cili konsiston në hapjen e Partisë Demokratike për të gjithë target grupet e ndryshme, për gjitha grupmoshat, për gjithë profesionet, po themi për gjithë njerëzit cilët nuk pajtohen me politikën e kësaj qeverie, sigurisht për gjithë njerëzit që simpatizojnë dhe kanë shpresën te Partia Demokratike. Po 8 muaj për të certifikuar antarësin? Jo, ne procesin antarësimeve nuk kemi filluar që në shtator, procesi antarësimeve ka filluar diku nga nëntori, më sa më kujtohet, nuk e kujtoj me saktësi, apo nga dhjetori, besoj. Sigurisht që ka procedurat e veta, duhet të ketë gjithë seriozitetin e vetë, si për si një proces shumë i rëndësishëm brenda procesit zgjedhjeve, po e them dhe njëherë, për ata që janë pak familjar me procesit zgjedhore brenda partive, procesi antarësimeve të reja është një proces shumë serioz i cili duhet trajtuar në kohën dhe mënyrën e vetë më serioze, në mënyrë tillë që të ketë një produkt sa më të mirë, sa më të madh. Aktualisht që flasim, ne ky proces po ecën shumë mirë, ka një shtim kërkesash për antarësim Partinë Demokratike. Kur do zgjidhen struktura drejtuese në përrethe? Çështë më e rëndësishmja, kërkesat më të mëdha janë nga rinia, pra nga të rinjtë, për të antarësuar në Partinë Demokratike, dhe kjo ne na ka pa diskutim që na ka kënaqur, po themi, por sigurisht na ka vënë përpara një edhe një përgjegjësie në mënyrë të tillë që ne
të japim dhe të reflektojmë atë që rinia apo edhe të tjerët presin nga Partia Demokratike. Procesi është në vazhdim, e thash, nuk ka një datë konkrete se kur do të përfundoj procesi, po një analizë dinamika, e humbjes, po bëhet do onë dinamika, që do përfshien ata që do identifikohen ata që kanë qenë përgjegjës për humbjen dhe pastaj... Zoti Babaramo, analiza pa diskutim që po bëhet, është bërë dhe po bëhet. Tani, analiza, se ky problemi analizës është trajtuar shumë në media, analiza nuk është proces publik. Analiza e brendshme e një partie nuk është proces publik. Analiza e brendshme e një partie është... Opozita është institucion publik, nuk është sekt. Analiza nuk është proces publik, thash. Nuk thash atë. Analiza, thash, nuk është proces publik. Nuk mund tjetë analiza proces publik. Sigurisht, po e moderoj termin, me që e thatë që është... Nuk është proces mediatik, analiza. Brenda një force politike. Analiza brenda një force politike bëhet me gjitha përgjegjësitë dhe seriozitetin e duhur në mënyrë tillë që kjo force politike të kuptojë se çka bërë dhe çka duhet bëj. Por ama, analiza nuk mund të konsiderohet kur dhe thjesht vetëm një proces mediatik. Tani... Ja, unë ju kuptoj do unë që dhe partit kanë atë diskrecionin e tyre, por të paktën i keni identifikuar shkaqet e humbjes të paktën që... Unë besoj që në të paktën përsa i përket çështjeve të cilat mediat janë interesuar, i kanë pa diskutim që i kanë pasur informacionin duhur dhe kanë marrë çdo lloj informacioni nga Partia Demokratike. Kështu që të gjitha ato që ndodhin në Partinë Demokratike kanë qenë publike, në mendimin tim pa diskutim që ka pasur dhe gjërat për cilat unë nuk ndajt njëtin mendim, nuk pajtohem me ato që duhet jenë gjitha publike, sa po e thash, por me gjitha të, kjo s'ka rëndësi, kjo është mendimin personal, të gjitha ato që janë pasqyruar nga media, ato ndodhin Partinë Demokratike. Nuk ka diçka, unë e kuptoj shumë mirë që ju doni të gjeni diçka, që të bëni një lajm, apo ku diun, por nuk ka diçka e cila është e jashtë zakonshme, është gjithë shka brënda një procesin normal, sigurisht e thash, tani jemi në fazën e antarësimeve, analizë është bërë dhe po bëhet, dhe sigurisht ne të gjitha ato që do t'i detektojmë si problematika apo si mangësi që kemi pasur në vitet e shkuara, do t'i regulojmë dhe do t'jemi pa diskutim, do t'i rikthejemi të fort dhe shumë konkurent në zgjedhjet e para që do të kemi. Mund ta konfirmoni se ka një kriter që ministrat ose kryetarët e mbarshëm të degëve të Partisë Demokratike nuk do zgjidhen në struktura drejtuese? Zoti Babaramo, Partia Demokratike funksionon, ka funksionuar dhe funksionon në bazë një statuti. Në statutin e Partisë Demokratike unë nuk e gjej këtë që thoni ju. Nuk e di se ku e gjeni ju. Po paktën ju mendoni që do të jetë një proces që do t'i lihet gjithçka rrjedhës normale të lumit, apo mund të ketë një kanalizim për të shmangur... Nuk e kuptoj shumë mirë pyetjen. Po ja u përsëris dhe njëherë. Ata që ju i keni identifikuar si përgjegjës për humbjen e 23 qershorit, do zgjidhen apo jo? Për kjo, do më thënë, gjanë më tepër me një pyetje që të sajojmë diçka apo të gjejmë diçka për një skup, e thash dhe po e përsëris. Ne jemi brenda një procesi krejt normal, nuk ka asgjë të jashtëzakonshme. Nuk mund të ketë identifikime përgjegjësish të veçanta, sepse ne jemi Partia Demokratike, jemi partia elektorale, jemi trup drejtuesish, apo jo. Partia Demokratike nuk është një parti e cila ka as 3 veta, as 4 veta, është një parti shumë e madhe. Sigurisht që gjithë secili ka përgjegjësitë e veta, duke filluar nga unë këtu. Por, ama, ky proces nuk mund tjetë dhe nuk është një proces i cili do të veqoj individ të caktuar, si që po mundohen i të thoni ju, apo si që janë hedhur edhe teorinë në për mediat ndryshme, ky është një proces i cili do të shëndoshi Partinë Demokratike. Synon të shëndoshi Partinë Demokratike. Partia Demokratike do të shkoj në zgjedhje si një konkurente shumë e fort për të fituar zgjedhjet lokale. Dhe ne jemi të bindur që në zgjedhjet lokale ne do të kemi një rezultat
spektakular. Zoti Basha do kandidoj për kryetar bashkisë Tiranës sërish apo? Është ende herët për të folur për këtë, besoj. E qartë. Në këtë studio rreth 3 javë më parë zonja Doda, deputete e Partisë Demokratike, shpreh disi krejt ndryshe nga ajo që po thoni ju, do që ju pretendoni se gjithçka shkon në vaj, nuk ka asnjë problem, antarësia po shprehet, ndërsa ajo tha do të lat kuptohet që ka një gjuetë shtrigash që nga kryetari aktual që po përpiqet të largojë ata që ishin në mbështetës të zotit Oldashi në garën për kryetar partinë. Zoti Babaramo, më lejoni të jemi rezervuar sepse nuk është natyrën time dhe nuk kam dëshirë të komentoj asnjë nga kolegët e mi. Sigurisht gjithë secili flet për ato që mendon. Besoj unë nuk kam dieni për këto që ju sapo më cituat, por më duhet të them që Partia Demokratike dhe ne si deputet të saj sigurisht që jemi është partia e fjalës lirë, sigurisht që gjithë secili thot ato që dhe unë sapo ju a thash parë, thot ato që mendon apo shikon dhe percepton ato që shikon. Unë e ri përsëris dhe e ri them që nuk ka asnjë gjë anormale apo të jashtëzakonshme në procesin në cilin ndodhet Partia Demokratike sot. Është një proces, kemi hyrë një proces zgjedhor, jemi të një proces i parë për të kaluar të zgjedhjet e strukturave, i cili është procesi i antarësimeve të reja në parti. Nuk besoj që i shërbejmë, sepse e thatë vetë që opozita është institucion publik, nuk besoj që i shërbejmë opozitës dhe publikut duke komentuar gjërat cilat nuk kanë baza, flasë për gjitha spekulimet që mund t'jenë bërë në media, edhe për to që thash, ne funksionojmë, Partia Demokratike ka, si institucion, ka të gjithë regullat e veta të cilat i respekton, ka statutin e saj, ka organizmet e saj, sigurisht që ju do të ndiqni procesin, e thash, çdo gjë ka qenë e hapur, ju do të ndiqni procesin, sigurisht pastaj mund të jemi prapë në këtë studio për të komentuar dhe zhvillimet e tjera. Sigurisht. Ju jeni, ose të paktën, keni qenë antari kryesisë. Kjo kryesi vazhdon të funksionoj, mblidhet, apo pritet dohon që të zgjidhet një kryesi e re? Kush i merë vendimet, si funksionon? Tani për tani, duke qenë se kryesia e vjetër, po themi ne, ka pasur, ka një loj mos përputhje mandati, tani për tani, vendimarja funksionon me kryetarin e partisë, që sigurisht është institucionit zgjedhur, por sigurisht me grupin parlamentar dhe me kryetarë dhe nën kryetarë dhe komisioneve, cilët janë njerëzit e zgjedhur në për komisione si përfaqësuesit më të lartë të Partisë Demokratike. E qartë. Flasim për marrëdhëniet e kësaj qeverie me presidentin e Republikës. Shumë vetë besojnë që ai është thjesht një noter i Partisë Demokratike, garanti i emërimeve që keni bërë në kohën kur kontrollonit pushtetin. Donë ku keni vënë militantë tuaj në krye të institucioneve të pavarura. Zoti Babaramo, më thëmë, kjo është një konsiderat e shtyrë edhe kur i referohemi Presidentit Republikës, sigurisht që duhet kemi një loj etike, qofë për respekt të institucionit, është institucioni më i rëndësishëm i vëndit. Pa diskutim që ka pasur një ofensiv ndaj Presidentit Republikës që në ditën e parë të funksionimit të marrjes detyrës së qeverisë. Në mbledhjen e parë të qeverisë, ofensiva që do të kishte ndaj institucionit presidentit dhe institucionet pavarura në përgjithësi u duk. Në mbledhjen e parë të qeverisë, qeveria shqiptare nuk kishte asgjë tjetër më të rëndësishme për të bërë, qeveria e re që sapo mori detyrën, që na kishte thënë gjatë gjithë fushatës që Shqipëria është në buzët kreminës, apo kemi probleme nga më të mëdhajat, apo rendit e sigurie janë katastrofë, apo ku dinu se qëfarë, nuk kishte asgjë më të rëndësishme për të bërë se sa të nxirrte një vendim qeverie për të hequr portretin e Presidentit të Republikës nga institucionet shtetërore. Tani, nëse ky mund të konsiderohet seriozitet qeveritar, pastaj
këtu kemi keq kuptime të mëdha. Në qoftë se e konsiderojm thjesht dhe vetëm një vendim në euforie sipër të qeverisë, prap edhe ky është keq kuptim serioz. Ishte shenjë, sinjal fare i qartë i ofensivës që do të ndërmerrte kryeministri dhe qeveria ndaj të gjitha institucioneve të pavarura. Dhe koha e tregoi. Të gjitha institucionet e pavarura janë sulmuar periodikisht dhe në mënyrën nga më të ndryshmet nga kryeministri, nga ministrat apo nga qeveria, nga majorancën përgjithësi. Me një plan të mirë detajuar. Vetëm tre janë sulmuar. Shiku, AMA edhe Instituti i Deklarimit Pasurive. Ndërkohë institucionet pavarura ka shumë tjera dhe janë shumë të rëndësishme. Por siç është Banka e Shqipërisë, siç është gjykata kushtetuese, siç është gjykata e lartë, domthonë nuk janë sulmuar. Po ju rikujtoj zoti Babaramo dhe ju ftoj të merrni dhe të shikoni fjalimet e kryeministrit për gjyqësorin si pushtet. Domethënë, të gjitha këto janë në vazhdim e sulmeve ndaj institucioneve të pavarura. Pastaj, nëse kalojmë te kjo që ju sapo thatë, që janë vetëm tre, ne besoj që nuk duhet presim derisa të bëhen të gjitha që të themi dhe të konstatojmë që po sulmojnë institucionet e pavarura. Për shembull, AMA i ka mbaruar mandati. Don pse është një institucion i pavarur ai? Mund të jetë i pavarur nga Partia Socialiste, po jo nga Partia Demokratike, sepse këshilltare e zotit këshilltare juridike e kryeministrit ishte para se të vendet tek AMA. Kështu që nuk po flasim për një person don totalisht mbi palët profesionale etj etj. Vetë konfigurimi i AMA-s i tillë ka qenë zoti Babaramo, ju dini që të gjithë anëtarët kanë qenë të votuar me mes majorancës dhe opozitës. Gjithsesi i ka mbaruar mandatin në 2012-ën. Tani po flasim për një dhe mos merremi me emra konkret se as nuk na volit as nuk kemi pse, po flasim për fenomenin dhe jo për emrat. Po flasim për institucione. E thash, që në mbledhjen e parë të qeverisë mori detyrën sotria nga presidenti, shkoi në presidencë, bëri takimin, u fut në kryeministri, mbledhjen e parë të qeverisë ta do heqin portretin e presidentit. Tani nëse ky nuk është sinjal që i ofensivës që qeveria do të kishte ndaj presidentit dhe institucioneve, pastaj e thashtu kemi keq kuptime të mëdha. Vazhdojmë me LDKP-n. Ajo që bëri me LDKP-n, sigurisht që është një tregus i qartë se çfarë mendon kryeministri i Shqipërisë për ligjin, kushtetutën dhe rolin e presidentit si institucion kushtetues në këtë republikë shqiptare. Shkarkoi dhe mirë procedura e shkarkimit, e cila kishte pa diskutim ishte një procedurë antiligjore, e sollën me 6 motivacione shkarkimin e kryetarit të LDKP-s, si institucion po flasë, nuk po i referohem emrave. Ju besoni se institucion kishte funksionuar mirë? Dhe nuk rasti më i fundit ambasadorit Slovaki i kishte fshehur deklarimin e pasurisë me shkelje ku drejt 1 milion euro. Zoti Babaramo. Nuk e kishte të mbulur. Edhe një herë, po merrem me fenomenin. Qofse ju se nuk e kishte çuar prokurori. Qofse kryeministri mendon që institucionet funksionojnë mirë, kryeministri duhet të shkeli ligjin, atëherë këtu jemi përpara një situate. Kryeministri pretendon që këtu jemi përpara ligjin. Tu jemi përpara atë zonjë fjalë, zonjën Gjuka. Absolutisht. Nuk e ka thënë kurrë këtë. Po s'keni kaluar dekretin tjetër për ta votuar. Nuk e ka thënë kurrë. Kjo nuk është vërtet. Dhe interpretimi që i bëhet asaj është një interpretim fund e krye vetëm militant dhe as pak juridik. Një dekret i presidentit duhet të votohet apo jo? Dekreti i presidentit duhet, ne kemi votuar dhe zonja ka qenë krye dile DKP-s. Tani, shkarkimi i saj dhe emërimi i tjetrit, pa diskutim që është një procedurë e cila duhet kalojë prapë nga presidenti i Republikës. Ç'do të thënë kjo? Pse kur është Rama kryeministri bëka vetë? Po nga presidenti kishte kaluar dekretin e zotit Gani që ju nuk e kishit kaluar fare në seancë. Zoti Babaramo, presidenti i Republikës është nisur. Ai është një dekret i rënd sepse në momentin kur vin dy dekretet në parlament dhe votohet njëri për një pozicion, dekreti tjetër sigurisht që bie. Tani nëse ne duam të bëjmë lojra fjalësh dhe të gjejmë artifice shumë fëminore dhe krejt naive juridikisht, pastaj kjo është çështë tjetër. Por të përdorësh këtë artificë
kret naiv, edhe për një jurist të vitit parë, të patitulluar akoma jurist të fakultetit të drejtësisë, të përdorë është artific, do të thotë asgjë tjetër, përveçse ky kryeministër e ka ndarë mendjen për ta shkelmuar kushtetutën dhe ligjin dhe sigurisht kur shkelmon këto nuk i ka problem fare institucionet e pavarura. Me përse e mbroni me kaq këmbngulje zotin Visho Ajazi, shefin e shërbimit informativ. Zotin Bëbërëm, dhe a ka lidhje me e thash dhe duhet bëjmë një marrëveshje. Ne nuk kemi përmendur emra dhe nuk i referohemi emrave të përveçëm. E ritheksoj, ne jemi shumë të shqetësuar nga fenomeni. Dhe me që dolët ke edhe ke shërbimi informativ kombëtar, ja ku është dhe një institucion tjetër që ju se përmendët para pak, i cili është sulmuar në mënyrë frontale nga qeveria, kryeministri edhe të tjerët me radhë. Tani, në qoftë se, e thash, ju mendoni që duhet sulmohen të gjitha dhe të bien të gjitha institucionet e pavarura dhe pastaj ne si opozit, ju si media dhe i gjithë opinioni publik të shqetësohet, atëherë zotri ky vend. Po a mendoni që kishin të bëni me një sistem që nuk funksionon dhe një sistem të kalbur me institucione që nuk funksiononin dhe duhet të ndryshojnë? Ky është realiteti zotë Rama. Tani qofse ju mendoni që jetojnë të gjithë këtë realitet zotë Rama, pastaj kjo është çështje tjetër, nuk jo, unë po flas marr për sigurt ta komentoj këtë. Po flas për realitetin e zotit Ajazit, domun. Dhe mendoni se është një provokim e mërimit të tij, domun. Zoti Bëbëramo e thash dhe ju kërkova të bëjmë marrëveshje. Emrat ti lëm më njan sepse nuk jemi për të diskutuar për emra. Nuk jam këtu për të diskutuar për emra, as nuk kemi diskutuar për emrat përveçëm dhe të veçantë. Ne diskutojmë rrezikshmërinë e fenomenit. Qofse kjo ofensiv ndaj institucioneve të tilla, të pavarura, të rëndësishme, me rëndësi jetike për demokracinë shqiptare, do të vazhdoj me këtë ritëm, sigurisht që ne, ky kryeministër, do të shndrohet një rrezik evident po, a me për rendin ligjor në Shqipëri. Zoti Nishani veproj me standartë dyfisht dhe ju jeni duke folur me standartë dyfisht nëse kemi parasysh që presidenti i Republikës, sa po hyri në zyrë, firmosi shkarkimin e paraardhësit të zotit Ajazi. Duke thënë që ai është nomenklature e ekzekutivit, është në varësi të kryeministrit dhe unë kur nuk do bëjmë pengesë e qeverisë së vendit, sepse qeveria ka detyrimin për të administruar vendin, për të qeverisur kështu me radhë. Në këtë rast u bë komplementar me zotin Berisha. Tani pse bëhet pengesë me zotin Rama? Ndjenin time nuk ka qenë kështu. Megjithatë, po ju rikujtoj se çfarë ne me që më folit për standarde dhe ta shpjegoj edhe çështjen e standardit, po ju rikujtoj se kush ka qenë qasja e majorancës ton atëherë ndaj këtyre institucione. Ne nuk kemi kërkuar asnjëherë që të iki X-i dhe të vi Y-i. Ne që në fillim, në të gjithë, edhe në ato momente që kemi pasur përplasje me një institucion, kemi qenë për përcaktim mandati dhe kjo është çështje parimore, çështje principi, është çështje krejt tjetër. Dhe pikërisht për këtë, unë po ju them që këtu nuk jemi për të diskutuar për emrat veçantë. Këtu jemi për të diskutuar për fenomene. Fenomeni i sulmit ndaj institucioneve të pavarura me të gjithë forcën dhe me të gjitha mjetet që kontrollon ekzekutivi është një fenomen i cili pa diskutim rrezikon një demokraci qindra vjeçare, jo një demokraci si kjo jona. Ju si antar i Komisionit të Sigurisë, çfarë informacioni keni? Çfarë do ndodh me raportimin e shefit të shërbimit informativ në komision? Do vi, nuk do vi, u fol për certifikatën, e ka siguruar apo jo? Ne, do më thonë, mbledhja e komisionit është ndërprerë sepse ka pasur një detaj teknik për pajisjen me certifikatë zotit të kryetarit të shërbimit, që në fakt në konceptin tim është diçka e cila nuk është fare relevante, sepse institucioni kryetarit të shërbimit është njeriu që në fakt certifikon edhe funksionarët të tjerë, pra jep konsiderata në mund të njihet me informacion të klasifikuar çdo funksionar tjetër i ekzekutivit apo i administratës shtetërore të Shqipërisë.
Kështu që nuk ishte krejt kaq relevante që e kishte certifikatën kryetari i shërbimit apo ose të kërkosh certifikatë për kryetarin e shërbimit, tani kjo është nese. Kjo edhe kjo është diçka nga paradokset që ndodhin në Shqipëri. Por mbledhja u ndërpre për këtë arsye, një arsye teknike. Kryetari i shërbimit është thirrur nga deputetët e opozitës për ta raportuar në Komisionin e Sigurisë për shkakun e një deklarate që ministri i Brendshëm bëri në Komisionin e Sigurisë, në të cilin u shpreh që shërbimi nuk ka bashkëpunuar me policinë për sa i përket situatës së rënduar të shpërthimeve dhe situatës së rënduar të kriminalitetit në përgjithësi, sigurisht që ne bëm një kërkesë në bazë të rregullave dhe procedurës dhe rregullore të parlamentit për të thirrur në raportim kryetarin e shërbimit. Sigurisht që ajo është një seancë e cila është lënë pesë dhe do të zhvillohet në momentin më të parë kur plotësohen të gjitha detajet teknike. Por qoftë nuk e merr certifikatën, do na mund të vazhdoj të jesh shefi i shërbimit. Do të bëra më thash edhe një herë, domethënë kjo është një ky është një paradoks që ne diskutojmë sot këtu, por sigurisht është një paradoks i cili ndodh në Shqipëri, vetëm këtu mund ndodhi. Domethënë shefi i shërbimit, besoj të gjithë shqiptarët e dinë, mos bëjmë sikur nuk e dimë, shefi i shërbimit është pa diskutim institucioni i cili administron dhe prodhon, jo vetëm administron, por prodhon materialet më sekrete në Shqipëri. Tani, nëse ne themi që ky s'ka certifikatën e sigurisë, pastaj do ushtrohet kontroll parlamentar në te shërbimi, do shkoj një grup deputetësh për të hetuar gjendjen, pretendimet si tuajat ashtu edhe të sëmajtës? Këto kontrollet punëtore, këta i kanë pasur parlamentar. Jo, parlamentar, ne si opozit nuk kemi dieni, sepse ka qenë një kërkes e disa deputetëve të Partisë Socialiste. Se ju pretendoni se shërbimi nuk duhet të jetë nën kontroll? Për këtë çështje, thash. Shërbimi raporton në parlament, zoti Babaramo. Shërbimi nuk mund të jetë dhe asnjë institucion tjetër nuk mund të jetë një objekt i kontrollit dhe hetimit parlamentar rëndom sa herë të teket apo sa herë të ketë nevojë të ushtrohet presion një institucioni. Ka rregulla dhe procedura të cilat përcaktojnë mënyrën e raportimit dhe mënyrën dhe kohën se kur kontrollohet një institucion i pavarur. Nuk mund të bëhet kjo sa herë na shkon mendjen e deputetëve, se kemi edhe ne kufizime, e kupton se nuk kemi. E qartë. Zoti Kryer, falenderoj që ishit pesë pyetje. Faleminderit ju. Nderuar shikues, ndoqë të intervistën me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Keltis Kruja. Nga unë Ilir Babaramo, natën e mirë gjithëve, rishihemi të anën tjetër.